E, për mes një lidhje të drejtë për drejtë, do shkojmë edhe një herë në Gjermani, atje ku që 70 jeton një prej sopranëve tona më të njohura. E thamë edhe në hyrje të programit që kemi jo me shumë numra, këto sopranët e njerëzit që merren me teatrin, me operën, që tashmë kanë bërë një karrierë shumë të suksesshme në vende ku vlerësohet kjo punë shumë, në këto qendrat kryesore të Evropës ose edhe tutje, por këto që i kemi shumë të suksesshme, shumë të mira dhe ne gjithmonë ndihemi krenar me sukseset që ato i arrin. Sot flasim me Elbenita Kajtazin, që pra është një soprano goxha me peshë tashmë në teatrat operistike ku ka marrë edhe disa role të rëndësishme atje. Dhe sukseset e sopranos në arenën ndërkombëtare nuk kanë të ndalur e ne do të bisedojmë pikërisht për rrugëtimin e saj deri më sot. Elbenita, nëse na dëgjon, ne të përshëndesim nga Prishtina. Mirëmëngjes Elbenita. Përshëndetje. Mirëmëngjes Kosovë. Mirëmëngjes. Elbenita, e ke një histori shumë interesante, do të thotë nuk është që ke pasur fatin të lindësh në ndonjë vend tjetër evropian apo në vende të tjera më të zhvilluara, por ke shkuar nga një vend siç e quajnë, nuk më pëlqen shpesh ta them, por është vendi botës së tretë dhe depërtimi gjithmonë është shumë i vështirë. Na trego sa sfiduese ka qenë kjo pjesë për ty. Po, unë besoj që nuk jam unë vetëm ja, dhe më dhe na kretë kemi lindë me një vend që rrethonat i ka pas vështira, se do mësë generata jonë, ose na që quemi si fëmijët e luftës asaj kohë. Po, ka pas edhe të atyre që nështë ta kam pas fatin në urejtë një familje që i ka pas mundësi mi ofru ato që kam pas në pojtënja. Po, unë kom marë shumë dashuri për familjes tem, edhe besoj që për shkak aty në rrethonave në të cilat unë jam rritë sot jam këtu ku jam, sepse edhe si fëmijë, kom ditë se çka është rëndësia e punës, rëndësia e përfitimit, në diçka ku ditë donë të në arritë, edhe besoj ajo më kanë ditë shumë për më vukje që jam unë sot. Fërësit normal janë të pa evitushme në këtë rast, e ta edhe vetë që me ardhë prej Kosovës, dhe si do mësë me të përtunë një botë të artit dhe të kulturët, mirë fillë në përbotë, nuk është as pak e ditë, por nuk është e pa mundër, dhe gjithmonë e temë që nuk është e pa mundër dhe me përkushtime dhe me punë, besoj që gjithë shkofit i dilet edhe i gjindet zgjidhja dhe rruga. Është një punë goxha elitare, apo jo, shumë elitare kjo që ti e bën Elbenita, dhe me thonë edhe publikun e keni të tillë, edhe ju që merreni me këtë punë direkt në bazat fitore, jeni edhe ndiheni ashtu, apo jo. Nuk është shumë e lehtë, sigurisht, të arrihet deri aty. Qa duhet kesh, talentin e para, apo e po, për kushtimin, pa asnjë diskutim, qa ndihmon tjetër për të arritur aty ku ti jetash edhe po e shijon këtë sukses? Unë mendoj që pa tjetër talenti është ajo e pa e vetushme, pas taj është puna e madhe ato që i the, po unë mendoj që sidomos kur duhet këndosh opera dhe duhet këndosh role në ndryshme, duhet ke shpirtë dhe zemë shumë, që me mujtë me prejt publikun, sepse nuk është as pak e letë me qëndru në skenë 3 orë, ose 4 orë, më varët saj gjatë është një shfaqje operistike, edhe ti dush me qenë gjendje me përcjell një emocion që ti e përjeton të publiku, se ka jashtëzakonisht shumë këngëtarë të muzikës operistike, edhe pse na jemi shumë pak në Kosovë, ka shumë në përbotë dhe konkurenca është shumë e madhe, kështu që duhet kesh diçka të veçantë që ti i bën publiku me ndjenjë diçka në këtë mënyrë që me pas sukses. Duhet përcjellësh një histori gjatë këndimit një roli, edhe besoj që kjo ka qenë ajo që mua më shumë tim ka thirrë sukses. Sepse çdo rol i umças me shumë përkushtim, me shumë shpirt, me shumë zemër dhe çdo rol që e kam këndu e kom sjell një super skjetë të stem brenda ti, edhe besoj prandaj ka pas sukses deri tash. Elbenita, tha dhe agroni më herë se vendimtar është fillimisht talenti i një personi për të pasur sukses në të ardhme, por çfarë ka qenë diçka që ty të ka shty që të orientohesh ka muzika klasike? E jo, nuk jetë të ndu ndoshta nga kjo ana tjetër që ka qenë prezente shumë, shumë a shumë se sa. Edhe që në Kosovë kishe mujtë me bo shumë a shumë para, për shumë. Po. Kishe këndu në dasma, a? Aty nuk e dente. E, se jo, tash jo, tash merë ma shumë se këtu. Tash merë, atëherë, ishte fjallë për të ndimin atëherë shumë. Po poja e gare, po poja e gare. Ne po flasim për fillimin. Po, pa tjetër, unë edhe kur kom fillu, kur jom orientu, unë kom këndu muzikë popullore, me bashkë, dhe me thonë komendu që aty është lamia që unë du me qenë, zhondre që unë du me qenë. Po momentin që unë kom shku në shkollën e muzikët, edhe kom fillu me impostu zanim, unë kom vrejt që
ok, ka diçka ma të veçantë, edhe unë gjithmonë jam jetare këtu në gjonave ma të veçanta, ma të vështira, për me imri. Edhe kom fillu me shku në shkollë muzikës Mitrovice, dhe në atë mënyrë e kom kuptu se çka është muzika klasike, se çka është këndimi një roli opera, edhe pse normal studimi nuk ka qenë ta mam rënjësua në këtë drejtime, asta edhe në universitet, kur kom shku sepse ti nuk e pas mundësin me performu një rol në skenë, apo kuptam me qenë se na asë nuk kemi shtëpi operistike, bi gjitha nuk e pas mundësi asë me shiku një operë live, dikon, po kemi pas fatin që internetin mbritit e na dhe unë kom hulumtu shumë në internet, në YouTube dhe kom shiku shumë video. Por, kom pas shumë përkraj edhe prej disa profesorve në Kosovë, edhe kur jëmë fund Filarmoninë e Kosovës, kom këndu si soliste me kurin e Filarmonisë Kosovës, pas ta e kom taku Ermonelën, e kom taku Karolinën, e kom taku Verën, janë tri gra që unë gjithmoni përmene dhe gjithmoni falem të rajtë, sepse Ermonela është prej aty një personave me të vërtet që më ka thonë Elvinita, ku gjë nuk është e pa mundër, sepse kur e kom taku Ermonelën, nuk kom qenë një gjendje të mirë, psikike, sepse isha gati në përfundimet e universitetit edhe shisha që nuk ka çka më, apo kupton, nuk ka çka më për drejtimin tem përveç se me u fut një punë si arsimtare, një punë që unë e kom bërë kur kom qenë në fakultet, por që nuk e kom dashur, e kom qenë shumë e re dhe nuk kom qenë e gatshme psiqikisht me ju jam se nxancave. Edhe nuk më ka pëlqyer për shkak se kom pasur ndra të tjera më të mëdha, edhe duke i taku njerëz të duhur, momentet e duhura dhe duke zonat 5 minutësh që ti sjell shumë fat, kom arrit me qenë sot këtu ku jam, natyresht bashkë me punën edhe për kushtimin, sepse është një... Jo, Elvinita, andalim të që kjoj moment, pak që shumë interesant. Cilë është qaj momenti kryesor që, si me thonë, e ka marrë një kthes për të mirë jetë ajote? Kthesën tonë. Kthesën tonë, u drejtuve në i ka ti doje. Kthesën teme, unë e cilësoj momenti kur e kom taku Vera Kalabrien. Edhe për shkak se Vera është, ose, dhe më thonë, kërë e këmë taku Ermonela, të një hotel kërë ka posë Kosovë koncert Ermonela, më ka thonë, jënë fjallë kyqe që më ka thonë, Elbenit vazhdo, se ki potenciale dhe nuk është e pa mundër. Pasaj më ka në hapë në sytë, këmë thonë, okej, se, dhe më thonë, duhet pa tjetër, me qenë se edhe Ermonela beson mu, Ermonela është një person shumë rëndësishëm këtë jamit, kështë që besoj që muna mi a dalë. Pasaj e kom taku Vera Kalabrien, e cila është një regjisore mrekullueshme gjermano-braziliane, që jeton në Amerikë, edhe Vera më ka thonë, ok, Elbenita, nëse arrin me marrë vizë dhe me orë në Gjermani, unë e kom e t'i organizu audicionet. Elbenita, si naive, nuk e ka po si dena se qka janë audicionet, po i kom thonë po, se nuk të kom friksu asë gjofit, edhe kom thonë po, edhe kom marrë një vitë dhe kom marrë në Gjermani, audicionin e parë e kom pasë në Bajrish e Shtatsova, në München, edhe aj ka qenë, të më thonë, momenti kur unë e kom jom gjimë për para një urije, jashtë zakonisht profesionale, po që unë nuk e kom ditë, në fakt, nuk e kom pasë i benë sakë se qka është, edhe ka pasë sukses. Ma mirë që se kom ditë, sepse unë edhe në audicion kom shku komplet e pa përgatitje, kom shku me farmerka, me patika, se nuk e kom ditë se qysh duhet tamam me u vesh, me u duk, edhe ko qenë një uthtemi gjatë dhe sa kom rri aty. Po ata e kam vlerësu shumë pranin teme, edhe pastaj kom shku në Deutsche Oper Berlin, dhe tri kontrate, do më thonë tri audicione bajrishe, Shtatsopa München, Shtatsopa Berlin edhe Deutsche Oper Berlin, tri atë më kanë ofru kontrat, por Deutsche Oper ka ofru kontrat me njëherë. Edhe ai ka qenë momenti kur ka dalë, do më thonë drejtori jashtë dhe ka thonë që ne vëdojmë të marrë me një erë me të fru kontrat. Unë e më kujtoj si sot, i kom rrë Verës në gjonje dhe kom fillu me të shajtë se u realizuan fund ondra që e kom pasë. Edhe besoni kër i kom të regun shpirë nuk kam besu të risa më parë kontrat. Kështë që unë e cilësoj, audicionin e doj që u pa bëllin e cilësoj si këthis të marrë tjetës tem profesionale. Sa rëndësish më është me indjek ondra, ta? Pa tjetër që e vërtit. A ke qenë kështu luftarake prej fëmiris? A ke pasë në natyrë gjithmonë? Këm gullëse? Shumë. Unë jam fëmija ma i madhe 7 fëmive. Kjo të kanë dihmu? Unë jam fëmija ma i madhe 7 fëmive. Imaginoj njëse si duhet me qenë kërë i fëmija ma i madhe. Po, model për të tjerët, apo jo? Model për të tjerët edhe... Edhe me i hapë rrugë vetë, ajo është e rëndësishme. Me i hapë rrugë vetë, me i shty vetë, gjithë shkopin me i shty vetë edhe me një familje që ju shumë mirë ekonomikisht, apo koptan të më thonë është, unë e është dash pa tjetër me qenë luftarake. Duke qenë se edhe para luftës, edhe mas luftës nuk ka qenë e letë,
edhe kemi përjetu luftën, ne si individ që kemi përjetu luftën, unë besoj që në automatikisht e kemi një sens dikon që duhet me qenë luftarak në çdo sens që me mërit diçka, kupton? Elbenit, unë si tip jam Nalimi te një moment shumë interesant, te kemi parë këto ditë, përmendëm edhe në hyrje të programit atë momentin që neve na emocionoi shumë edhe diskutuam me Delfinën sa rëndësishme është që njerëzit të jenë pa komplekse për ta treguar edhe një, nuk e di, situatë dështimi për shkakun jetë, edhe një situatë jo të mirë ekonomike e të tjera, se tek e fundit jemi njerëz edhe krejt kalojmë në për këto deri arrim aty ku ne synojmë. Dikush e arrin, dikush e arrin asnjëherë. Ti postove këto ditë një fotografi që ishte shumë interesante, edhe e njohëm një Elbenit, një vajzë kështu punëtore me këtë karakterin e fortë, me ato shishet e çuditshme që i shet nëpër lagje, edhe ti e tregove pa asnjë lloj kompleksi këtë. Bravo të qoftë. Pse ndove këtë histori? Pse duhet të kem kompleks? Po s'duhet, bravo të qoftë. Pikërisht pse? Absolut, unë mendoj që jo vetëm unë, unë mendoj që shumë Kosovë kanë një të kalume që nuk ka qenë me yje dhe me xixa, po kupton? Unë e adhuroj atë kalume. Unë do të thosha kush e ka pasë. Edhe unë esenca është që ajo ka qenë një moment që une, atë ditë kur e kom marrë atë foto prej Ilirianës edhe Esatës, se ka qenë darsma e tyre, atyre ju kom dërgu qumshte. Kur ma ka dërgu atë foto, unë kom fillu, kom qajt atë shumë kuzhinë, sa që edhe burri ka minu që ka ndodhë diçka dhe ka ardhë, më ka kohë për qafë se nuk e ka di që ka ndodhë. Po unë thjesht e pash vetën edhe e analizova busqeshen e vetës temë, si fmi, në nënvjeqarë, në atë kohë mas luftës, gjithë shka shkatru me për to, edhe unë prap e kom pas një shpresë se kom u bodi qka mirë edhe kom besu shumë të vetja maskuari, po kom besu shumë të ajo se qka më ka rrethu, ka qenë dashnia e familjes, apo kuptan. Edhe une nuk kom hezitu asë njëherë me dërgu Tomlin, se atër Tomlin kom të njëtë shumë. Tomlin, po. Tomlin e lukëve të mija që unë i kom darë shumë edhe që shqyre kemi gjetë edhe mas luftës, edhe njërën për atyre lukëve kemi pas deri vonë, deri sa kom qenë une klasën e 8, do me thonë, në shkollë, në Mitrovic, po përshkak se Mitrovica unë bi populu edhe u bo shumë qyteta e lagja ku na jetojmë, na u dofë pa tjetër me një klopën. Po unë e flasë me shumë dashnin, se unë e jam edhe një admiruse madhe e kafshve, i du shumë kafsht, edhe kësa hartë vinë Kosovë, gjithmonë të shkoj edhe të tezet, ku kanë ljopë, edhe se e vlerësoj shumë edhe besoj kur ki një dashnit madhe me kafshën, të regon pak edhe për karakterin që te ki, apo kuptan. Kështu që e kalumja jem, është një e kalume mrekullueshme, unë e kom qenë bajs që kom shqip qumës në përlagje, kom shqit qumës, edhe nuk e kom përzijas njëherë me ujë, se kom pasë. Bravo! Prandaj ke pasë sukses. Ke punu drejt edhe. Tu ka shpagu ma vonë. Kom pa komente që kanë shkrujt të disa, kanë shkrujt kjo nuk e ka përzijë qumës në ujë, që ata kam rritë sukses. Tash, Elbenit, adi që përna në merak? Të kishim njoftë atëherë me blepe i te e gjumëshin, se po e ljupi pasi gjumëshin e sot. Në besoj që kisha mujtë me frumë Prishtinë, e kom të shkejtë veç atë në shqipojmë lëgjët. Si që thonë në Gjermani... Sa po me frimë kam, si të mi i vogël. Elbenita, në Gjermani thonë qumësht bio, apo jo? Bio, po. Qumësht bio, exakt. I barës dorë. Qumësht bio. Edhe unë e kom shpërnda atë foto, edhe e kom shpërnda atë storje, me qenë se dhe vetë kom qenë shumë emocional, po kom deshte dhe me inspiru edhe ata fëmin që unë gjithmoni vrej dhe i shikoj të tregu i Mitrovicës që shesin qomsht në përrukë të tregu të Mitrovicës, edhe unë gjithmon blej qomsht kur shkoj Mitrovicës dhe kur t'jom aty se e di se qka është, e di se qfarë në si e ka e vetën aty, po. Që ti e merë. Po, e di se qfarë në si e ka e 50% që ti e merë në tregë edhe fitonë dhe ja dërgonë familje sonë me shumë entuziatëm që hej, edhe unë e fitova sot edhe unë e mune me kontribu diçka. Për familje, po. Kështë që për atë arsye ku shpërndohat që mundesh dje me shqipë qëmë që edhe ne e sërmën me qenë ku jam mundë me thënë për teatrët. Me hangër kavja. Kështë që nuk është me ta zhjë e pa mundër. Po pra, Elbenita, e kemi përmendë edhe me Agroni që jo gjithë fëmijet e kanë fatin që t'jenë në atë mosh pjesë ndo një kori apo pjesë ndo një programi për fëmi, aktivitetet e tjera cila do të mund t'a zhvillonin edhe më tutje, ndoshta talentin e zbuluar herët e dikush, por që ndoshta më vonë rrugët qelen, hapen dhe mundësit janë ato që se cili për neve individualisht mund t'i kap apo jo. Nëse ndjek ato ndronë për cilin forin, po? Pikrisht. Por që kjo historia që nga tregove nga ka emocionu të gjithve, por që edhe me Agron më herët e tham që
je shumë e lirë dhe e ndonë me të tjerët. Ndoshta për shkak se tash je në një pozicion krejt tjetër dhe dëshiron që t'jesh ndoshta model për shumë fëmijë të cilët jetojnë ndoshta. Patjetër, patjetër. Po sepse në Kosovë ka shumë raste. Aq interesant duke ajo sa unë e bona plan me i ble, me i marr dëshishe me çumsh dikon, me tamël edhe me vëdhon fëmijëve, me thon hajde shit. Edhe atëherë kanë qenë. Se jo, kanë qenë shishe gjomit, po plus gjomit. Imagjinoje shumë kualitative. Unë edhe si fëmi, nuk jam turpru asë njëherë për jasë, ojse qka e këmë pasë shpe. Edhe unë babin e këmë pasë, e kam arsimtar geografisë, babin e këmë andise, po që në ka eduku jashtë masë shumë mirë. Unë edhe atëherë, ku kemi shku me babin e këmë marë lopën me qunë zhabar, me kullot, se aty ku jetojmë në nuk ka pasë më arë, se janë bush me shpia. Kom shku rrugës me lopën edhe ka pasë shumë raste, ku fëmija më kanë talë, po mu nuk më ka interesu. Për mu ka lumëtoni shumë e madhe me me... Unë e këmë qujtë Larukën, se Larukë e ka pasë janë një lopën. E mu ka lumëtoni shumë e madhe me tërë talë, që lopën e ka bërë, mu se më ka interesu absolut një altë për rrëtë, dhe asot nuk më bojnë për shtimpje, kështë që besoj që qërë shumë, nuk më interesan shumë se pjallë për rrëtë, se qka pjallë. Elbenit, po dojmë me të dhe pak të ajo situatë, të ajo fotografi, të ajo moshe jotja, të ajo, si me thonë, të ajo fotografi dhe të ato andrat të fëmini, se cili ka andrat e veta, se cili kemi pas andrat tona si fëmi. A ke këndua të herë? A ke këndua të herë dhe qëfar andra ke pas në atë moshe, kore pe fotografin, a u këtheve mrapa dhe a mendove për andrat që i ke pas në atë periud? Është shumë interesant se... Unë e kom fillu me këndu, dhe më thonë gjatë luftës po në kampin e Belgve, kur kemi qenë në Shqipëri si refugjat, aty kom fillu me këndu mas pare. Pastaj, kur kemi ardhë në Kosovë, ajo foto është në 8 orë në 99, na jemi këthy në qeshorë, ajo foto është në 8 orë. Unë e majnë mend vetën që gjithmonë kom pas shumë dëshirë me kënu, por shtytësi asaj ka qenë mas shumë të babe, se e ka drejtë, dhe më thonë kam të Belgve që këndoj, që mund dhe me këndu mirë dhe babi është shumë muzikaj, edhe kur jemi këty, me ato plok të shkurt, të aty që këshe një fatër, si kemi këndu shkollës, unë e me njerë kom dalë me këndu në koncertin e shkollës. Shë që unë edhe kom këndu në shkollë, aty në smaj që mali ku kom qenë, po dhe më gjezë kom qëtëm, dhe jem shku shkollë dhe kom këndu, nuk ka pas najfar në përshimi për muaj, dhe me thonë, prej qumë të shkollë, pas taj në këndem, për mu kanë qenë tri zona që më kanë përndu shumë edhe e kom bo me shumë qëtë. Edhe po, të rrëtë në shumë, atër kom fundu me këndu. E kam, nuk e di, isha me dyshe me thonë, se mësë me thonë, po e thëmë, Elbenita, e kemi një histori bashkë, një histori interesante bashkë, ta shëroj tash. Mos! E po, tash i besoj të kujtohet. Kemi ardhë, nuk më kujtohet, Diti, kemi ardhë me realizu një emision të verës, du t'i ke 2-13 vjetë, nështë ta nuk e di. Edhe bashkëpunimin e keshim televizioni Kosovës me drejtorit e kulturës në përkomuna dhe kur erdhëm në Mitrovic, ishte ideja me prezentu qytetin, me prezentu vendin edhe me prezentu krejt mirat e qytetit, edhe disa objekte, disa atrakcione, edhe njerëzit ma të njohur edhe ma dashur të ati qytetit. Kur bisedua me dikë, me disa njerëz, edhe nga thanë, a e din si tha, a mundeni me marë një vajzë që është shumë e talentume, është në shkollë të mesme në duke të keqenë, tha shumë e talentume, tha biles, ka njerëzit po i thonë që Kosova është e vogël për ty. Me marë në atë koncert, në atë program. E kemi marë Elbenitën, nuk ishte skena ma e mirë, ishte në qytet, edhe nuk ishte skena ma e mirë për atë që këndon të Elbenita, për popullore, për artuse, po. Edhe Elbenita ka këndu aty dhe është transmetuar në televizion. Së më kujtohet viti, por më kujtohet emri Elbenita që ka qenë shumë e veçantë dhe duhet jetë a i gjerim në kona. Me siguri që po. Po më kujtohet! Ke këndu në shesh aty edhe publiku, dhe më thonë publiku mbeti tash kjo, po këndon një, nuk e di, ke këndu diçka që... Sigurisht ka pos reagimet që ditëshme. Po ndoshta ka pos edhe që ditëshme, po mu më pëlqej uatë shumë edhe e morëm, thoi za, këtë guximin me pas Elbenitën atë skenë. Falimderit, par kujtimi i bukur, falimderit më ke këthym ko, me të vërtet më ke këthym ko. Edhe une, në fakt, kom bisedu edhe me burën edhe kom thonë, kjo gazetar do të më njoftë mu, se edhe në plot intervista tjera, ka pas rase kur më ke përmend, më kanë të redusho është një që më përmend dhe thash, mi do të më njoftë mu, se jo krejt gazetarët kur kanë së rekrutuar tjerë në studion përmend, nga bo, thash, që thash, kjo sigurisht më një. është një njoje e ka hershme, po. Njoje e ka hershme dhe vazhdushëm kemi informacione, do të thot, në gjarje që ju merë një pjesë, ne i prezentojmë shumë shpesh. I prezentojmë shumë shpesh, po. Në mirë më qesë i Kosovë. Falimderit shumë për interesimin edhe për, dhe më thonë, që e vlerësoni punën.
Elbinita, ne të falendrojmë shumë. Shumë ishte bisede kancëme për neve. Faleminderit juve, ishte knatësi. Ishte knatësi me përjetu me pas një copë Kosovë pak në këtë mëngjes. Atë ka marrë mali? Atë ka marrë mali? Qitash kemë kanë edhe në sitinza që shto. A, pas kështë kështu. Mirë shumë. Elbinit, faleminderit shumë. Elbinit, mirë presim Kosovë. Shpresojmë që situatat përmirësoj sa më shpejt dhe t'ju kemi shumë më shpesh. Faleminderit dhe përshëndetje për juve dhe për gjithë shikuesit që na ndjekin nga Gjermania. Faleminderit gjithëve, ju faleminderit prej zemrës edhe përshëndetje për gjithë Kosovën. Shumë sukses, Elbinita, dhe kemi shumë dëshirë veç lajmet mira me dhonë për ty edhe për shumë artistë, për shumë njerës të Kosovës që po bëjnë karierë tash jashtë. Ne vazhdojmë tutje, kam betu e ndër shumë kohë në pjesën e dytë të programit, për shkutemi njerë me marketing edhe kemi edhe materialet e tjera që do t'i sheni më pasë.